Debati që duket se do të shkojë deri në një vendim të gjykatës kushtetuese përfshin kategorinë e profesionistëve lirë që do të detyrohen të paguajnë këtë vit mbi bazën e të ardhurave të realizuara nga viti i kaluar. Sipas ligjit të ri, do të pagohet 50% më pak tatim se të punësuarit, ndërsa barazohet tatimi për kategorinë me të ardhura vjetore mbi 14 milion me shoqëritë tregtare, 15% mbi të hitimin dhe 8% tatim dividend. Si pas artuese të ligjit të ri, ky barazim i normës tatimore 23% është bërë për të blokuar shmangin e detyrimeve tatimore. Në vijim, ju përshikoni një tabel që lidh të ardhë vjetore të një individi si profesionist e lirë, si dhe si punësuar kundrejt detyrimit tatimore ligjorë. Si kunder duket nga kjo tabel për mblesë të detyrimit atimori profesionalit plira, pas britës e shpenzimeve dhe të ardhurave nga paga minimale është 50% më pak se të atimi për të ardhur që përguen të punësuarit, për të ardhurra vjetore nga 1 milion dhe në 10 milion lek, apo për paga mujore nga 83.000 mil lek dhe në 833 mil në muaj. Ndryshimi që dukshëm dhe nuk justifikon pretendime për të atim të padrejt. Për të punsuarit si pas të ardhurra vjetore paguet nga 8,3% dhe në 20,1% për profesionistët e lirë për fashën e të ardhurve nga 1 deri në 10 milion lekë, paguhet si tatim nga 5.1% deri në 10%. Ndryshimi është se për profesionet e lirë, tatimi të, të ardhurve është 50% më pak se sa tatohet një punësor. Pra qeveria, për sëri favorizohet më shumë profesionistët e lirë, se ata që kanë një punë në shtetë apo në privat, ku taksimi mbi të ardhurat mbetet në një nga nivellet më të larta në rajon dhe më gjerë.